Kryeministri Albin Kurti dërgoi letër falënderimi kryeministrit të Kroacisë Andrej Plenković, nëpërmjet së cilës i shpreh mirënjohjen e tij dhe të popullit të qeverisë së Kosovës për ndihmën ofruar bashkëdetarëve tan pas aksidentit tragjik në Slavonski Brod. Kryeministri Kurti shkruan se reagimi i shpejtë i autoriteteve kroate për të ofruar drejtim mjekësor të lënduarve dhe strehim udhëtarëve të tjerë shpërfaqi vlerat më të larta dhe shpirtin bujar të popullit kroat. Ai ka siguruar kryeministrin e Kroacisë se populli dhe qeveria e Kosovës nuk do ta harrojnë kurrë aktin e tij të humanizmit e solidaritetit dhe se Republika e Kosovës do të mbajë gjithmonë zemrën dhe derën hapur për miq si Plenković.